Alketa po thot që është një A që mund ta kopjoni, unë them që Alketa ti duhet fillosh e para, se fillon emri me A.
Do sakrifikoja shumë flokë që mes di kam rritur. Po me a fillon dhe Albani. Alban? Albani mund ta ketë të thjeshtë, ndryshoj modelin. A mund të më lini rehati, lutëm? Gjithçka fillon nga Aja. Gjithçka fillon nga Aja, Alban, bëje. Ashtu është, ashtu është. Pësonte Aja të përket ty dhe bravo, bravo, bravo. Faleminderit. Aurela Gaçe, një nga super këngëtarët e skenës shqiptare, me gjithë thjeshtësinë e saj dhe dashamirësinë absolute, të cilën e ka treguar edhe kur Gjestri ka këndoi Jetoj këngën e saj në një nga episodet e X Factor, duke shkruar menjëherë një mesazh urimi për të, vjen të mbështesë sonte Gjestikën. Na thuaj dy fjalë për të, e ke ndjekur pse ajo duhet të jetë në finale dhe pse duhet ta fitojë Gjestika X Factor? Unë s'kam folur akoma. Në radhë parë njerë, dua vërtet një duar tërkitje shumë të fort për Vera Grabockën. Sepse është etaloni i punës së madhe. Dhe më thënë, qofse thua punë e madhe, duhet të jetë baraz me Vera Grabocka. Dhe pse unë sot jam në ndim të Gjesit? Gjesika për mua nuk ka vetëm një zotë bukur, por ka mëndje dhe zemër. Ka kënduar këngë shumë të vështira. Më falni që unë ta them atë dhe ta meritoj duar tërkitje, në kupton, ta them atë që duhet them. Gjesika ka kënduar këngë shumë të vështira, unë e kam ndjekur, edhe kënga jetoj e shkruar mjeshtrisht nga Adrian Hila dhe Jorgo Papingji, ka qënë e shkruar, dhe më thënë që të të nxjeri këto telat e fytit. Dhe Gjesika e ka kënduar në mënyrën e vetë. Ka kënduar këngë të Pink, që janë këngë shumë të vështira, dhe atë që unë kam bërë te Gjesika, thash edhe njerë, jo zëri, sepse gjithkush mund të ulërie dhe bërtas. Ka këtë. Dhe zemra shumë e rallë sot. Aurela ka promovuar këngën e saj të re. Ende nuk e ka promovuar, po do ta promovoj. Është në përgatitje një super hiti që do të pushtoj diskotekat, radiot, muzikore, televizionet dhe ekranet shqiptare. Ne të urojmë shumë suksese dhe shpresojmë që X Factor të cilë në bërësi. Edhe një pyetje, kemi një kuriozitet vogël që duam të na e shuash. Baby jot Grace, e ka apo se ka faktorin X? Çfarë parashikon mamaja? Baby im Grace. Grace, sa ngrihet nga gjumi, është gjithmonë kështu. Do me thënë e ka faktorin brënda saj. Faleminderit Aurelës që ishte sonte këtu. Votoni për Jessican! Zëre, si kur keni një makinë nga to X5-at, X11 është Jessica. Sa më shumë X11 për Jessican dhe për fansat Aurelës, është një thirrje kjo. Ju e dini që Aurela ka bërë diçka të madhe sonte për këtë vajzë të vogël. Vetëm 15 vjeç i është dhënë mundësia të këndojë me një nga superhyjet e skenës shqiptare. Prandaj, gjithë pëlqimin që keni për Aurelën, kaloja në Jessicës në llogarinë e saj të votave. 55005 ju pret. Faleminderit Aurela që ishte sonte këtu. X11. Aurela Gaçe.